shkëmbimi që nuk gjenden për automjete elektronike, janë shumë në masë, pasi në Amerikë mund të gjesh me një kosto shumë të lirë, domethënë. Po. Gjithashtu veshje, rroba me çmime të lira. Këto produkte specifike që thash që mund t'i gjesh. Që mund t'i gjesh. Po. Dhe lodra për fëmijë, falni, sepse në Amerikë ka shumë janë shumë të fiksuar mbas sigurisë për përdorimin e lodrave në. Po, janë lodra më të sigurta. Edhe ka pas një prurje shumë madhe. Ka një lloj bumi për t'i sjellë. Shtohen për dorusit? Shtohen. Shtohen vazhdimisht, domethënë pa bërë.